shoqim intervistën e Shengyl Ismaili, ndërkohë tani do të ndjekim një tjetër intervistë, në fakt është një këngëtare po ashtu e dashur. Ju ftoj të ndiqni intervistën e Lori Kackes. Lori Kackes, patjetër. Mirë se të gjejm në shtëpinë tënde. Mirë se më erdhat. Faleminderit. Lori, në gjitha ato fjalë të bukura, Lori, thash pak për ty sepse ti je nga ato vajzat që në fakt sjell gjithmonë Shqipërinë në Kosovë dhe Kosovën në Shqipëri. Ndërkohë është një ndërthurje midis Korçës, Durrësit, Prishtinës, lash ndonjë gjë? Dhe Italisë. Dhe Italisë, se ka dhe Italinë në mes. Lori, kryesisht jeta jote është tashmë në Prishtinë, dihet kjo gjë, është thënë dhe faleminderit që na mikpritet në vendin tënd. Më bëj shefi shumë që erdhët. Ne patjetër do të takonim sepse gjëja parë që na vjen në mendje kur vim në Prishtinë është Lori. Faleminderit që u kujtojmë se kohë shumë e gjatë edhe unë në fakt vi rrallë për intervista në Shqipëri. E vërtet. Që shumë mirë, shqyrë që u kujtuat. Më thuaj pak, ne ndodhemi tani në parkun e Gërmis. Vjen shpesh këtu dhe si është zakonisht këtu? Ka njerëz? Tani jemi pak vetëm, ë? Po tani është qetësia absolute në fakt. Ka vite përpara, kam ardhur shumë shpesh, via bëja esën e mëngjesit ose mbasdite. Edhe në fakt vija edhe për kafe, vetëm për kafe, pak për tu relaksu. Vinin për dreka, për darka, se është një ambient i mrekullueshëm edhe mund të them që është më i bukur i Prishtinës. Lori, vazhdojnë të konsiderojnë edhe pse u bërë shumë vite, pak a shumë kur ka ardhur që u stabilizove në Prishtinë? Viti kur ka qenë? Në fakt jam po bën 18 vjet që 18 vite. Vazhdojnë të thonë vajza nga Shqipëria apo tashmë je bër një e Prishtinës? Mirë, unë në fakt ndjem shumë e fatë dhe më vjen mirë që këtu më konsiderojnë, më kanë bërë tashmë të vetën dhe ndjem shumë mirë për shkak të viteve, për shkak të afërsive që kam me miq, me kolegë, e kam krijuar atë rrethin tim, kështu që ndjem shumë mirë me të vërtet. Por unë do të jem edhe kur të vi atje do të ej për të jerë. Po çfarë ndjen ti? Si ndihesh? I kujt qytet? Në fakt ndihem shumë mirë sepse ndihem edhe e këtu, domethënë e Prishtinës ose e Kosovës. Por ndihem edhe dursake, ndihem edhe korçare, tani edhe tiranëse se kemi marrë shtëpi në Tiranë. I ke të gjitha, i ke të gjitha, pritani. Dhe, domethënë nuk ka më mirë se sa Shqipëria e madhe. Do vi dita që do ta përjetojmë ne këtë gjë më duket. Lori, ajo që vjet re është që nuk e di tani në përditshmërinë tënde flet si e Kosovës. Moj breloçk. Ka raste që flas dhe edhe pse miqtë e mi në fakt shpesh më thuan që sado që ke filluar të thuash fjalë si këtu prap theksi nuk e ndryshon. Për shkakun si flet Lori, për shkakun thuj mirë se erdhe, çfarë bëre, ndonjë fjalë që mbas së dit të më testosh, nuk i diet, ë? Hajer. Si thua? Mos e di më mirë se unë. Më thuaj, ta provojmë. Qështë je, Evi? Mirë, breloqë, qështë je ti? Mirë, breloqë, super. Super, qështë më shë? Krejt bukur, po duket. Mos e lisë. Ta ha zemrën, ta haj. Shumë e mirë, sepse Arin, ta kthesh aty kur duhet, apo jo? Më kam, sepse kam edhe gjatë bisedimeve me njerëzit që më ftojnë, me organizatorë të ndryshme, ka raste që nuk më kuptojnë edhe aq mirë dhe kam patjetër ta kthej me njërë dialektin. Ti patjetër ke një agjent super të ngarkuar. A ka qenë fillimisht e vështirë që të integrohesh në tregun muzikor të Kosovës, sepse ka këngëtar shumë të mirë, shumë të njohur dhe dikush që malajo, ja merë atë pjesën e vetë, pa tjetër që mund kryojt edhe një konkurencë. E ke pasur të letë të futësh në tregun muzikor këtu? Po, në vitet që ka marrë dhurun, ndoshta fluksi këngëtarve nuk ka qenë shumë e madhë. Ka qenë një kohë e mirë, do më thonë. Kanë qenë të pakt këngëtarë që këndonin live, që kishë një repertor shumë të gjërë, edhe si fytyre re atëre, normale dhe një ndim shumë të madhe më dhanë dhe albumet e mija. Pa tjetër. Të cilat kanë qenë gogja sukseshëm, të cilat kanë qenë gogja të sukseshëm në atë kohë, dhe mos albumi e si ta tem, që akoma dhe sot dhe gjohet. Ka pasur sukses. Po, ka pasur shumë sukses në vitin 99-2000. Kështu që ka qenë dhe fati, ka pas shumë
Rrethana të mira për ty, për të vepruar këtu, absolutisht. Jam falenderuese normal dhe publikut që me të vërtet më kanë pritur shumë mirë që në fillimet e mia, edhe në përmbrëmet të cilat I kanë pasur ato. Po, që të kanë ftuar. Ku ftuhesh më shumë, këtu apo në Shqipëri? Nëse bëni bilanc këtu, ë? Domethënë, angazhimet e mia më të shumta janë këtu, janë në Maqedoni, në diasporë, por edhe në Shqipëri. Megjithatë për Shqipëri e kam pak fajin edhe vetë, sepse për shkak të largësisë që nuk është tani, nuk është e madhe fare, por një pak dëmbele? Jo, një sa dëmbele. Sa është gjithë ajo rrugë për që kam filluar të lodhesh. Ke filluar të lodhesh, ë? Duke bërë menaxheren, shoferen, këngëtaren, stilistën, ja, sa. Dihet se artistët I bëjnë gjitha vetë. Po. Shumë gjëra njëkohësisht vetë, pak kam filluar të ndjeja të lodhjen dhe ndoshta ndjeja të nevojshme ta kem dikë të të ndihmoj. Pak një asistent. Nuk e ke marr dikë një menaxher ose dikë që mund të ndihmoj? Sa probleme kam unë evi. Ashtu ë? Jo se nuk mund ta gjej, po unë jam një çik jam shumë detajiste. Jam shumë detajiste dhe mendoj që siç I bëj vetë nuk më bën asnjë. Lori ti je një këngëtare shumë e suksesshme, por ke menduar ndonjëherë që po të kishe ndonjë profesion tjetër? A do kishe po të njëjtin sukses dhe nuk e di, a ke pasur ndonjë ëndër për një profesion tjetër? S'na e ke treguar ndonjëherë këtë? Unë kam pasur, vazhdoj ta kem në fakt pasion në sportin edhe gatimin. Oh, gatimi më duket në kohën e karantinës që e ke I ke dhënë drejtim, ha? Unë gatimin e kam që e vogël, gjyshja ime, në fakt, ka qenë një ndër shtysat, profesori dhe mami, edhe mami, sepse profesioni mamit ka qenë mami infermiere dhe normale, babi, oficer, e ke parasysh të prindrit që s'kan qenë kur në shtëpi. Po, ishe vetëm, gjithkohë. Shumicën e kohës, po. Dhe detyrimisht unë përveç punëve të shtëpis do gatuja, sepse I kisha dhe dy vlezret, kështu që isha si thush shtylla. Shifër, dhe... se kemi ditur këtë gjë, ka qenë një mami e vogël. Po, një mami e vogël. Dhe fatmirësisht është një gjë shumë e mirë të dish të gatuash, pse jo, fatmirësisht kam mësuar që e vogël. Dhe ishe bërë një guzhinjere? Po, pse jo? Një guzhinjere, Lori Kackes, një shefe, ha? Shefe, një... Në një emision që kemi pasur pasion profesion, unë kam fituar. Dhe shef Gjulia, kur përfundoi gjithë kjo, tha, pse nuk hapim një restorant bashkë, sepse shia jote për gatim është e fatar. Kombinimi I shieve, kuzhina djetë që është artë, si që është muzika, dhe normal... Dhe ti e një demë, që ke ushimi të preferua. E thash. Dhe... Edhe shumë shumë... Ti e dedikuar tani kuzhinës dhe gatimit profesionalisht? Unë gjithë jetën kam gatuar, ja, profesionalisht. Unë gatuaj për vete, gatuaj për miqë, po pak herë, se... Dietani, më përpara kam gatuar shumë edhe për 20 veta kur na vinin në shtëpi. Sa durim pas ke pasur Lori, se 20 veta është restorant, ëh? E dua kuzhinën. E dashuroj. Është diçka që në rast se ti do mërzitesh nga muzika, do dedikohesh 100%? Nga muzika nuk do mërzita asnjëherë. Nuk mërzitesh asnjëherë. Absolutisht, ja, e dua me shpirt. Por jetës nuk I diet. Nga kjo pandemia kemi mësuar shumë gjëra dhe kemi vënë mend në një farë mënyrë sepse kemi reflektuar. Vetëm po, vetëm nga muzika nuk jetohet dhe kemi parë këtë gjë. E thua ti këtë që je super e kërkuar. Por sepse në pandemi kushdo që ishte I kërkuar nuk mund të bënte asgjë. Një vit e gjysëm kemi qenë të papunë dhe për një vit e gjysëm normale është goxha e vështirë ta përballosh jetën. Normale. Edhe pse dihet që për neve gjithmonë thonë se ju I keni punën të shumë mirë, nuk keni kriza. Po po, çfarë sot dëgjua për këngëtarët pastaj, ëh? Por gjithkush e di vet. E di vet, absolutisht. Financat e ti I di vet. Ndërkohë, duke qenë se jemi duke festuar vit I ri, Krishtlindje, nuk e di gjithë këto festat që patjetër edhe ty agjenda po plas në këto momente. Sa koncerte ke zakonisht në ditë dhe si ke menaxhuar? Si festohet? Po në fakt prap problemi ka qenë si vjet sepse gjithmonë kanë qenë të I kishim si data, më thonë, por
jo 100% sigurta. Okej. Okay. Sepse nuk I diej masat masat çdo ditë ndryshime, nga më të ndryshme jo vetëm këtu, por edhe në Evropë. Megjithatë, un jam e kënaqur për aq sa kam pasur, kam menaxhuar mirë. Un lodhem vetëm kur s'kam punë. Kur kam punë nuk lodhem. Është lodhja më e keqe kjo. Është lodhja më e keqe psikike, fizike, sepse edhe kur I lodhesh fizikisht. Por fatmirësisht është një kohë gjatë, po, është një kohë gjatë që merrem me këtë punë dhe tani është bërë edhe si një lloj rutine. Po, normale. Që nuk të lodh, me të drejtën, edhe udhëtimet. I ke jashtë kryesisht koncertet? Po, I kam të përzira, kam dhe jashtë dhe edhe në Maqedoni, në Kosovë. Në diasporë, në fakt, si vjetë pak problemi këtyre mbyllurjeve I lëvizjeve, sepse në disa shtete nuk u lejuan koncertet edhe është dashur t'ja në lojtisë. Kuptoj. Kur vinë festat I e, tip nostalgjik, pra të kujtohet familia, si ke festuar dikur festat? Sot, zakonisht kur rritesh, nuk I feston më si dikur, do njerë kalojnë kështu pa ju u vënë re, ti si I feston? Unë jam shumë nostalgjike. Dhe sa nostalgjike je? Jam shumë, pa. Më kujtohet gjithmonë familia dhe Më vjen keq që u bë kaq vite, përveç vjet që kam festuar vitin e ri me prindrit, sepse dihet që vjet të gjithë kemi qenë nëpër shtëpia tona për shkak të pandemisë, nuk kam pas koncerte, por që në fillimet e mia dhe deri vjet un kam qenë çdo vit e angazhuar. Dhe në një formë më gëzova shumë që mas kaq vitesh festova me prindrit e mi këtu në Prishtinë. Erdhën këtu. Po. Pata mundësi të kaloj goxha kohë me ta, edhe të ishe tis në rrugovë, në vëndet, shumë bukur. Më këtu në gërmi, në vëndet më të bukra, edhe pati që kishtë edhe borë. Edhe pse ne vim nga një vend I borë, se korca është gjithmonë me borë. Normale. Po e bën atë bilancin në çdo fund vit që e hap vitin tjetër për atë letrën e famshme, çfarë dua unë për vitin e ardhshëm dhe kur përfundon ai viti ti e sheh dhe thu kam realizuar 1 2 3 ose asnjë. Letrën nuk e bëj. Ai në kokën tënde për shkak. Ka ide e keqe kjo letrë. Po është një ide shumë e mirë ta këshilloj ta bësh. Po në mendjen time po. Zakonisht nuk më dalin gjitha planet, si paramendoj, dhe gjithmonë orën 12 mua më ka takuar të këndoj, orën kur janë ndruar... Dhe s'ke pasur mendje të mendosh për dëshirat të tua. Dhe ka pasur shumë raste që kam harruar të mendoj dëshira, dhe vetëm pasi takuesha me kolegë, ua, harrova të mendoj qa dua unë këto vit. Si vjet, nuk do të harrosh. Shpresaj. Nuk do të harrosh. Shpresaj. Vim nga dy vite shumë të vështira. Pandemia, masat, akoma se kemi, si jemi kthyer 100% në normalitet. E vërtetë. Ti çfarë dëshiron si Lor? Po dëshira imja dhe mendoj e gjithë njerëzve është që të tejkalohet kjo situatë se na ka lodhur pa mas. Edhe është zgjatur shumë 2 vjet. Nëse do vazhdoj akoma nuk e di. Okej, ne jemi njerëz që përshtatem me çdo lloj rrethane, jemi të fortë. Edhe koha ka treguar që I kemi përballuar edhe gjërat më të vështira, Por shpresoj shumë që të kaloj edhe të filloj një jetë normale, ku ne të kemi mundësi të jetojmë të lirë se duket sikur na ka kapur dikush për fytyrë dhe nuk kemi nganjëherë sikur mbetemi pa zë, sikur mbetemi pa frymë, nuk e di. Kemi frikë të ndërrojmë. Kemi frikë të ndërrojmë, kemi frikë të bëjmë plane, afat gjate sidomos, pa dhe afat shkurt. Duke qenë se ti... Këtë gjë ndryshon çdo ditë. Patjetër. Po duke qenë se ti, sikur se the, nuk I bën ato listat. Unë them ta bësh tani me mua. Se ne ja kemi kërkuar çdo personazhi që ka qenë në vizionin e Pasdites, 5 gjërat që do duhet realizohen në vitin 2022. Cilat janë ato dëshira që keti? Por është kësaj gjës globale tashmë që e duam të gjithë dhe jo vetëm Lori. Cilat janë 5 gjëra që do duhet të dëshiroje? Atëherë, një nga gjërat e para është realizoj një recital. Koncert? Tip recitali, se s'po e gjeja do të fjallën se qëfar do jetë, me këngët e mija ose një loj koncert e akustik, apo nuk e di, me baladat e mija më të bukur andër vite, që unë mendoj që I kam, edhe të jetë një koncert live, po të kem edhe mësafirë, pa tjetë. Në artistë, në ndryshmë kolegë miqë, të cilët normal do kene dhe dëshirë tjenë, dhe të jetë për shumë për
për shumë Valentinos. Se... Një datë që kujtohet shumë thjesht. Okay. Tjetë një datë e caktume, ose thjesht thjesht një koncert. Mm-hmm. Dy? E dyta. Kjo është ide prej disa vitesh, por ideja për ta bërë sa më bukur dhe tjetë sa më i kuruar, më kalëm... Të kalëm pak mbrapa në këtë moment. Dëshira e dytë? Dëshira e dytë të udhëtojnë në vendin më të largët. Për shembull, ku mund të jetë Nazi, në Afrikë, ku s'ke qenë në fakt? Po, ndoshta. Okej. Dëshira e tretë? Dëshira e tretë, ke vën pak. Në vështirësi e di. Vështirësi se... Shiko, nuk është e lehtë sepse vendosemi përpara vetes. Janë pesë gjëra shumë pak. Pesë përgjegjësi. Mhm. Për shumë do doje të kryoj një album, një këngë të re, një bashkëpunim që se ka realizuar kur... Po, edhe kjo, pa tjetër, që hynë të ëndrat e mija prej kohësh. Mm-hmm. Shpresoj që të realizohet këtë vit. Ndoshta një bashkëpunim me dikë... Ndoshta që kur e mendon kështu po thu, jo, është e pa arritshme. Pse, për shumë këtë mendon? Gjithmonë shqiptar, jo, nuk mendoj, nuk okay. Hike. Okay. Jo, unë duat mbetem këtu, nuk jam aq lart. Se ka në një që për shumë s'ke bashkëpunuar, më duke se u gati me gjithë, ke kënduar pak të një herë në skenë. Ka, mund tjetë në i rrimës... Rep? Për shumë. Po, okej. Okay. Mora kështu vetëm si një ide. Një album, pse jo? Dëshira e katër, një album. I shoqëruar me klipe, jo... Klipe të mirë filta në kuptimin që si i kushtojemi një videoklipi ne me 5 garderoba, apo... Si po, të ketë ndoshta një veshje, po të ketë, më thënë, të shtjelohet bukur tekstin në atë pak regji që mund t'ja bësh, ose në atë në një vënd, në një lokacion, ose s'di si ta shpjegoj ndryshe, si që është edhe moda tani, sepse këngëtarët faktikisht kanë filluar ta bëjnë këtë gjë. Po, shumë vërtet. Shikoj se si mund ta cek për shembull albumin tonës, që është një ndër albumet e mia më të preferuara. Ka pasur klipe të thjeshta ose thjesht xhirime, por kanë qenë aq të bukur dhe aq me shije dhe jam përshtat aq bukur me ato perla, ato këngë. Pse jo? Kjo që një është në album tani, për dëshirën e 5 dua ta mendosh mirë. Çfarë do donte Lori në fund të kësaj liste? E di që do thush. Jo, së në gjë, ti do më thuash. Nuk e di. Apo së shfare në këtë moment? Jo, sepse nuk... Unë gjithmonë jam munduar të më zbuj planin atë drejtim. Mm-hmm. E kam lënë thjesht nëse është shkruar të bëhet, diçka e bukur. Nëse jo, nuk është fund i botës, është rëndësishme është jemi mirë, të ndihemi mirë me veten, të jemi mirë me shëndet, gjëja që është shumë e rëndësishme, që do t'ja doja jo vetëm vetes dhe familjes, por të gjithëve. Edhe nëse ti je mirë, çdo gjë vjen nëse është shkruar. Nëse është shkruar. Beson në fat? Nëse jo, po besoj. Shumë. Beson në fat? Po, besoj në fat, në Zot. Në të gjitha. Lori, unë do doja shumë të të falenderoja për këtë bisedë, më shumë se intervistë, si dy shoqë këtu në Gërmi, që folëm pak a shumë çfarë ndodhi në vitet që kaluan. Çfarë prej ti nga viti 2022, si do ta mbyllim, çfarë mund të themi teleshikuesve që na ndjekin tani dhe ti përshëndesim? Jetojeni çdo moment. Jetojeni çdo moment. Se momenti nuk vjen gjithmonë. Ai vjen një herë, kështu që duhet jetuar edhe unë mendoj që sa më pozitiv të jemi dhe sa më të dashur me njëri tjetrin, se kohëve të fundit e kemi vënë re që kanë ndryshuar gjërat goxhasi shumë në këtë drejtim, nuk është se po duhemi shumë. Po duhet fillojmë ta duam njëri tjetrin më shumë. Uroj me shpirt. E vërtetë.